Kryeministri Edi Rama ka zhvilluar një takim me homologën italiane Giorgia Meloni gjatë një vizite në Rom këtë të njëjtë. Kreu i qeverisë u prit nga Meloni në një ceremoni zyrtare në Pallatin Çiki, ndërsa më pas dy drejtuesit u zhvendosën në ambientet e brendshme për një takim kok më kok. Dy udhëheqësit kanë zbuluar detaje nga takimi me dyert të mbyllura përmes postimeve në rrjetet sociale. Në postimin e tij, kryeministri Rama vlerëson kontributin e qeverisë së Melonit, ndërsa shkruan se ajo ka vënë në lëvizje një program të ndjeshur për bashkëpunim strategjik dhe afrimin e Shqipërisë me vendin fqinj në realizimin e projekteve të mëdha me rëndësi për zhvillimin e vendit tonë. Të gjitha qeveritë e Italisë në 35 vitet e fundit kanë qenë posaçërisht dashamirëse ndaj Shqipërisë, por asnjë qeveri italiane nuk ka vënë në lëvizje një program kaq të ndjeshur bashkëpunimi strategjik me Shqipërinë sa qeveria e Giorgia Melonit. Afrimi i mëtejshëm me Italinë përmes projekteve të mëdha konkrete sjell më shumë zhvillim, siguri për Shqipërinë, shkruan kryeministri Edi Rama në rrjetin social Facebook. Gjithashtu përmes një postimi në rrjetin social X, kryeministria italiane Giorgia Meloni shkruan se ky takim u fokusua në forcimin e partneritetit mes vendeve në sektor me interes të përbashkët. 5 muaj më parë, pas samitit ndërqeveritar të nëntorit, takimi i sotëm në Pallatin Çiki me kryeministrin e Republikës së Shqipërisë Edi Rama ka mundësuar të bëhet një pasqyrë mbi forcimin e partneritetit mes vendeve tona në sektor me interes të përbashkët, me fokus të veçantë në lidhshmërinë infrastrukturore, mbrojtjen dhe bashkëpunimin në luftën kundër migracionit të paligjshëm, shkruan Meloni. Pas Italisë, kryeministri Edi Rama do të zhvillojë një vizitë zyrtare në Spanjë, ku është ftuar nga homologu spanjoll Pedro Sanchez.